Vetëm disa metra larg zyrave qendrore të ujësjellës kanalizime Tiranë është lagje Kodërgjaf në afërsi të kombinatit, ku 30 familje po thahen për ujë prej 5 ditësh në temperatura mbi 40 gradë. Banorët e lagjës tregojnë se paguajnë botët me ujë për të furnizuar dhe për të përballuar temperaturat e larta. Neve kemi 5 ditë sot pa ujë. Pritëm ditën e parë se po vjen ditën e dytë. Dierën bëm ankesë këtu, tha do vi nesër, sot nuk erdi. Dije pas ka marrë vesh ajo që ne s'pas kemi ujë. Jam munduar me mundësi tona të sigurojmë ujnë për njërës në botën në atë. Shë kemi 10 vjetë këmë apë, jo ka linja, jo s'ka linja, vjena i motoristi, merën telefonat të debos atje, a ka ujë, apë e një shkall, apë e të shkall. Qofse nuk ka shu bidonat e këtu rrugën, do bëjmë i varë, ka ty letë më shtyti në daqë makina, në daqë me dhe, jam 8 vjeta në shpi, dhe kur mendoj që kalamajt e mi, marri një pikuj vetë në atë, ta një dolozin kalamajt, ku do dhe, mos kesh ujë. Të mos kesh ujë, po është turt mos kesh ujë sot. Po e blejmë ujë, me botë, këtë të bëjmë. Është e vështirë. Po shumë e vështirë, ne të blejmë do të ujë për të pirë, edhe për të pirë, po e blejmë, po plus për të lartë tani. Disa përfaqësues të banorve hynë këto të martë në ambientet e brendshme të UKT për të takuar drejtuesin, por në mungesë të tij, ata zhvilluan një takim me një përfaqësues të institucionit, i cili u premtoi se do të çojë një grup inspektimi të mërkurën për të parë situatën dhe për të menduar një zgjidhje. Neve na thanë që nesër do e rregullojmë, do e shikojmë këtë punë, do bëjmë një ndarje 2 ditë andej, 2 ditë këtej. A bëhet kështu? Një 25 familje. Parafërsisht mund shkojnë edhe më, po 25 me amendje teme. Se jetë bëjmë që 7 vjet 10 që janë me këtë problem gjatë verës. Banorët paralajmërojnë protestat të tjera në rast se nuk do të marrin zgjidhje dhe nuk do të vijë ujë në banesë.